Përshëndetje miq. Sot ka një debat të hapur midis Pandeli Majko si përfaqësues i majorancës dhe Enkelejd Alibeaj si përfaqësues I fraksionit Basha, lidhur me dosjet e sigurimit të shtetit dhe me bashkëpunëtorët e sigurimit të shtetit. Ka një iniciativë e cila u ndërmor nga majoranca në lidhje me hapjen e dosjeve të sigurimit të shtetit, edhe për faktin sepse u mendua që pjesë e këtyre dosjeve është ish presidenti I vendit Zoti Ilir Meta. Mori shkas nga kjo, e kapi topin në ajër dhe u fut Alibeaj që të bënte një projekt ligj për këtë punë. Mirpo ka një kërkuptim të madh për dosjet e sigurimit të shtetit. Dhe Pandeli Majka me të drejtë e vinte në dukje që dosjet e sigurimit të shtetit nuk janë Facebook, ku kemi dalë me shokët dhe nuk kemi zbëjnë dhe themi avemi në autoritetit dosje, hapim ca dosje, ta shofim se mos është filan, komshi, spion, ose x, ose y, ose shofim një herë se çfarë bëhet. Dosjet e sigurimit të shtetit, si të çdo shërbimi sekret në botë, janë dosjet të cilat hapen sipas kritereve. Në përgjithësi këto dosje kanë të drejtë ti shikojnë ata të cilët janë ndjekur nga sigurimi I shtetit, janë burgosur prej tij dhe kanë të drejtë të shohin dosjen se kush ka bashkëpunuar në gjyq dhe kush I ka sfionuar, kush ka qenë bashkëpunëtori. Por nuk mund të jenë të tilla që çdo njeri X ose Y të vej të autoritetit dosjeve dhe të kërkoj hapjen e dosjes nëse ka të zeta ose omega person. Duhet kemi parasysh diçka. Abuzimi që është bërë me dosjet e sigurimit të shtetit, pra të shërbimit sekret shqiptar, gjatë këtyre 30 vjetëve është I pashëmbullt. Gjatë këtyre viteve janë futur dosjet të cilat janë shkatruar dosjet të cilat kanë qenë sensitive të personazheve të politikës shqiptare. Gjatë këtyre viteve janë shitur dosje të agjenturës shqiptare në vendet e huaja, megjithëse nuk kanë qenë objekt I lustracionit, I hapjes së dosjeve, pra janë shitur dosjet e agjenturës shqiptare të huaj në vendet e huaja. Kjo është një ndër krimet më të mëdha që është bërë. Okej. Okay. Shërbimi sekret shqiptar, sigurimi I shtetit ka pasur gjunahet e tija për sa I përket mbajtjes gjallë të diktaturës. Por sigurimi I shtetit ka qenë I fundit që mund ta mbante në këmbë një diktaturë. Ishin kushtet gjeopolitike të atilla, ishte caktimi I Shqipërisë në kampin e lindjes, ato që e bënin të mundur ekzistencën e diktaturës. Provojeni sot, në qoftë se një parti e cila fiton zgjedhjet dëshiron të shkojë me Putinin dhe a e le njëri që të shkojë me Putinin. Nuk e le njëri. Ndryshon me njëherë konfiguracioni, do kemi ndërhyrje të agjenturave të huaja, mbase edhe me trupa ushtarake. Por Shqipëria është futur në kampin perëndimor mbas 90-s dhe do duhet një trazir shumë e madhe, një luftë të tretë botërore që Shqipëria të ndryshoj rreshtim. Prandaj e them që në këtë aspekt sigurimi I shtetit nuk ka ndonjë merit të madhe në mbajtjen e diktaturës 45 vjeçare në Shqipëri. Ishte partia, ishtin gjithë strukturat e tjera që bënin të mundur një drejtim politik të vendit. Si që ndodhë vazhdimisht, është politika ajo që komandon, ndërsa shërbimet sekrete janë një ndër armët që përdor një diktaturë për të mbajtur, le të themi, unitetin, për të mbajtur qëndrueshmërinë e saj, si që është pastaj dhe ushtëria, policia dhe gjithë mekanizmat e tjerë që sigurojnë atë konsensus, sepse asnjë diktaturë nuk jeton dot pa konsensus, që sigurojnë pra atë konsensus që sigurimi I shtetit ishte një pjesë e tij dhe që bënte të mundur ndëjtjen në fuqi të Partisë së Punës për 45 vjet.
Ndërkohë, me dosjet e sigurimit të shtetit, siç e thash, është bërë një abuzim I madh, janë futur duart, janë zhdukur, janë manipuluar, por krimi më I madh ka qenë shitja e agjenturës të huaj që ka pasur shteti shqiptar, agjenturë e cila ishte e ngritur në përgjithësi ose në bazë të patriotizmit, ose në bazë të ideologjisë, pra komunistë që mendonin që I shërbenin në komunizmit botror duke I shërbyer Shqipërisë, ose në bazë të mirëbesimit. Pra agent shqiptar, oficer shqiptar, operativ shqiptar që arrinin krijonin misim me persona të cilët ishin në poste kyçeve që I jepnin informacion për interesat e të shtetit shqiptar. Shumica e këtyre janë shitur duke shkaktuar diku dhe konspirimin e tyre për ndjekjen e tyre, pse jo dhe vrasjen e tyre në disa raste. A duhet të hapen dosjet? Mendoj që mbas 30 vjetësh gjithçka është parashkruar. Edhe vrasja do 25 vjetë të parashkruar. Me gjitha të më që nëse dikujti ka mbetur merake dhe do të përdori për luft politika të bërështë, le të hapen për ata që kërkojnë të vazhdojnë në politikë. Sepse, duhet të kemi parasysh një gjë, rrjeti I bashkëpunëtorëve të sigurimit të shtetit ka qenë shumë kapilar. Nuk është e vërtet që ishte I ngritur në bazë të shtrëngimit, po, një pjesë ishte I ngritur edhe në bazë të shtrëngimit, siç ngrihet çdo agjenturë në botë. Edhe sot, në bazë të shtrëngimit ose në bazë të korruptimit, ngrihen. Pra të shtrëngojnë sepse ke folur kundër pushtetit, të shtrëngojnë për devijacione seksuale, ke nevojë për para, të kanë zënë diku në shkelje të ligjit dhe të bëjnë presion për të falur dënimin, po do bashkëpunosh. Pra, të gjitha këto janë metoda që përdorin, janë metoda universale që I përdorin shërbimet sekrete. Pra, janë në bazë të shtrëngimit, por janë edhe këto të tjera, si qishte edhe që duhet të besh agent, sepse do t'i shërbesh atë dhe. Dhe indoktrinimi në ato kohë ka qenë kaq I madh sa një pjesë e njerëzve bëheshin me dëshirë. Siç ka pasur raste të shumta ku bëheshin për t'ja, le themi, për t'ja ngjesur shoku shokut, për të marrë në qafë shoku shokun. Ka shumë raste ku vëlla I ka synuar vëllan, kunati kunatin, bazanaku bazanakun, e të tjera për gjëra mizantrope, për inate të vogla, në mënyrë që ta implikonin në atë nenin e famshëm efimer 55, ku mund të ngjesë çdo njeri kollaj. Mirë po hapja këtyre dosjeve për njerëz të cilët nuk kanë rëndësi për politikën shqiptare, nuk kanë rëndësi për të sotme, sepse një pjesë atyre kanë vdekur, çka kuptimi ka të mësosh që babain ta ka spionuar xhaxhaj, përveç se të krijosh hasmëri me djalin e xhaxhaj. Çka kuptimi ka që të mësosh që kunata ka spionuar kunatën? Çka rëndësie ka për jetën e vendit të mësosh që Pjata Larsja spionoi guzhinjerin, mekaniku spionoi brigadierin, eskavatoristi spionoi drejtorin, në një kohë që koha ka bërë të vetën dhe kanë kaluar 32 vjet. Kjo nuk I shërben asgjë, vetëm për të hapur plagë të reja në shoqëri. Është më duket gjithsesi gjithashtu një justifikim banal ai që thonë që u hapën në Gjermani edhe nuk ndodhi gjë. Mund ta pranoj që tezën budallaqe që jemi të dytë mbas Gjermanisë në zhvillimin ekonomik, por nuk mund ta pranoj që jemi të dytët për nga qasja sociale në krahasim me Gjermanën, sepse ne marrim flak në si pushka në brez, kur thonë një fjale, jemi pushk pa sigurisë, përsa Gjermanët janë komplet një tjetër gjë dhe edhe në Gjermani ka rregulla për të shikuar dosjet e stafit I shërbimit sekret gjerman. Pra, mendoj që Pandeli Majko në një farë mënyrë ka pasur të drejtë, jo në një farë mënyrë, por ka pasur të drejtë. Kërkesa Alibeajt për ta bërë hapjen e dosjeve në një lloj Facebooku është një mënyrë për të shkatruar shtetin. Asë kanë nocionin se si mbahet një shtet. Një shtet edhe sot ka nevojë për shërbimin sekret. Sepse për ndryshe janë bërë kështu si ne, ku ka hyrë derrje dosa, ku gjithfarë zullapi mund të rekrutoj, mund të ndryshoj vektorët e shtetit, mund të krijojë problematika. Pra,
Alibeaj, për mendimin tim, vazhdon në traditën, nuk po them të shkatrimit të shtetit, po që se ka nocionin e shtetit, dhe sa Majkoja ka bajtur një qëndrim shumë pozitiv duke kërkuar vendosjen e kritereve dhe jo, le të themi, hapje në tyre. A duan të hapin dosjen për ata që kanë qenë në politikë, le t'i hapin. Për ata që kanë qenë për të marrë vesh, që ata pas kanë përshpunuar dikur me sigurimin e shtetit. Po që kuptim ka të hapësh dosjet të fshatrave të tërë, të qyteteve të tëra, të njerëzve të cilët treqëreku i tyre nuk janë më në jetë, dhe të futesh në hasmëri fëmijët e tyre. Në mos në hasmëri, të paktën krijohen probleme abrazivitete. Ne vetë kemi fuqi të ndalojmë problemet që lindin sot në shoqërinë shqiptare, lërë më problemet e dikurshme. Shoqëri moderne, në të tjela rase, vendosin një kapak dhe shofin për para. Për mendimin tim, Majkoja ka kërkuar hapjen e dosjeve për aq sa i shërbejnë shoqërisë. Pjesa tjetër, ajo që kërkon Alibeaj, është jo produktive, është thjesht një mënyrë për të bërë publicitet, për të bërë show. Ti jeti sigur që aty s'ka për gjithë dosje asë për Sali Berishën e asë për në një konkurencë të ti politike, Edmond Spahane, në të thash. Kështu që ndoshta po mund t'ja harri të thotë që ja këta nuk e duan hapje në dosje, po të pak në edhe Berisha, i cili nuk njifet për në një qasje moderne ndaj shtetit, të pak në, në qështjën e hapjes o dosjeve, ka pasur një qëndrim, le të themi, të përgjegjshëm, se si e përdori në disa raste për interesat e veta, për lustracionin e famshëm të zgjedhjeve të vitit 1996, që e brisin pas shefit vet. Por, ka treguar një lloj përgjegjshmërie për një hapje masive, për kthimin e tyre në Facebook, ku ti mund të futesh, siç futesh edhe shef profilin e dikujt, mund të shohësh edhe dosjet e dikujt në qofë se i ke. Kjo është një temë që në fakt nga ana praktike nuk ka rëndësi përveç se të krijojë probleme. Gjithsesi, neve do vazhdojmë ta dëgjojmë edhe për disa kohë të tjera, si dosja, kush ka qenë persekutuar, pse s'ka marrë shpërblime të persekutuarit, e cila është një çështje më vete dhe në fakt është një ndër çështjet më lukrative të shtetit shqiptar të tranzicionit, ku le të themi pak njerëz që e meritonin morën dëshpërbimin, edhe shumë që se meritonin kanë marrë më tepër se ata që e meritonin, por kjo është një temë më vete. Si gjithmonë ju falenderoj që ishit pjesë e Dritare TV dhe konkretisht të Komentit të ditës. Ju ftoj të bëhen një pjesë e jona duke u shënuar tek neve, duke bërë subscribe dhe gjithashtu të lini një koment. Unë për vetë time në fakt për këtë temë kaq lëshme nuk do lija koment. Gjithashtu unë ju falenderoj për së cilin nga hapat që do ndërmerrni në shkrimin ose lënien e komentit. Ju falenderoj.